Përshëndetje gocën, i përshëndetje. Atëre kjo është torta që unë kam bërë mbrëm për vajzën time. Është një tiramisu, e kam bërë në këtë mënyrë dhe doli fantastike, shumë e bukur. Akoma për të provuar nuk e kemi provuar, se sonde në darke. Tu kam rau panën me mascarpone, e kam bërë pa vezë, se tani fillon vapa dhe veza nuk na pëlqen. I rafëm të dyja bashkë, panë dhe mascarpone. Pana ishte vetë me sheqer, nuk i kam shtuar asgjë tjetër. E kam bërë të thjesht, e pash të recet në një vend. Këtu kam shtruar pak panë e mascarpone. Kam vënë vetëm formën e tepsis, jo fundin, dhe biskotat, shikojnë si kemi bërë. Majat e savojardit i kemi lyer me çokollatë. I lam që të thaheshin, edhe pastaj kemi vendosur në rreth e përqark tepsis. Edhe ja si doli, kjo është fillimi, si që po e shikoni, këtu kam bërë shtresën e parë të savojardit, i kam regjur me kafe dhe qumësh, e kam bërë shumë të thjesht, tiramisu klasiko kësaj radhe, ta dini është klasiko, mos u tremni se pastaj deformohet ai tiramisuja, kësaj radhe nuk e deformova. E kam bërë pa vezë, e deformova qik, po hajde. Bëj shaka, kjo ishte për ata që thonë që tiramisuja nuk bëhet këshu, po bëhet këshu. Tiramisu mund të bëjmë si të kemi dëshirë, si e preferon familja. Këtu i kam shtuar shtresën e parë, pastaj kam shtuar panën edhe mascarpone, edhe këshu vazhdoj me rau. Kjo është shtresa e dytë që unë po bëj, e kam bërë me 3 shtresë që të vi deri lartë, të themi pak a shumë tek biskotat. Nuk e kisha bërë ndonjëherë në këtë formë, mund ta bëni, siç e kam thënë herë të tjera, mund t'i shtoni dhe lule shtrydhe lart, se del më e bukur, por unë nuk i shtova se e preferonim klasike. I kam shtuar lart vetëm kakao amaro. Edhe ja goca përfundimi, tu kam bërë dekorimin dhe me saka poshtë dhe ato forminat. Këtu i kam shtuar kakaon amaro, si që ju thash. Jedhim kakao goxha që të mbulohet pjesa, mirë. Edhe kështu gocani unë sot kam një vizitë, jam në shtëpi. Do bëj mamografin edhe pastaj ambasdite nuk e dija me dy mendje do vete në punë apo jo, të shikojmë se tani në orën 12:30 kam vizitën. Edhe do rikthehem në shtëpi dhe po vajta, mirë zvajta, të shikojmë se sa do më mjaftoj koha që do mbaroj shpejt apo jo. Edhe ja torta si përfundim. Këtu pastaj kisha mequr atë tepsis, edhe ja baza si doli, i vura dhe një fjoko, edhe sonde në dark do ta presim edhe do ta edhe video kur ta presim se si ka dalë dhe brenda. Shpresoj që të jetë e mirë, edhe ju uroj një ditë sa më të bukur, një javë të mbar, edhe qofshi mirë. Dhe kush ka dëshirë të më ndjeki, ju lutem, bëni follow, ciao!